Vazhdojmë me votimin e projektvendimit. Projektvendim. Pra, në votim hidhet projektvendimi, jo raportet. Projektvendim “Për dhënien e autorizimit nga Kuvendi për arrestimin ose heqjen e lirisë së deputetes Belinda Balluku, nëpërmjet zëvendësimit të masës së sigurimit”. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi me elektronikë. Vazhdoni votimin, ju lutem! Mbyllet votimi. 47 vota pro, 82 kundër, asnjë abstenim. Projektvendimi nuk miratohet. Vijojmë me rendin e ditës. Pika e katërt: projektligji “Për aderimin e Republikës së Shqipërisë në Konventën e Metrit, nënshkruar në Paris,